Hafiz Ali Korça, Jusufi me Zelihan, a më e bukura e ngjarjeve. Juda që shpuri këmishën me gjak, ju lut Jusufit, ti jap shpjer vet, edhe Jakubi si e ndjeu erën në Kenan. Vëlla tha, të lutem Juda, të më nap që këmishën mua, se jam keq i turpëruar dhe fort i hidhëruar, për ato që kam punuar këmishën me gjak shënuar. Po e mora i ashpura, plakut për para javura. A ju hidhërimi parë, ardhi koha duhet larë, t'ja shpije me dorën ti me te nëzjerë ato hidhërime. Këta pa dalë nga dera, Jakubit i vojti era. Nga gazi Jakubi mjerë tha, më bije Jusuf erë. Mos më thoni u mahnite, u plake, më zdi shavite. Po vërtet ashtu ja thanë, ty mënd të fare të lanë, së nëzirë nga goja fjallë tjetër, s'heqë dorë nga u dhe vjetër. Dëllë Juda me karvan, në të ditë zu që nanë, turin e tetë me të pshirë, ju hapë në sytë fort mirë. Nuk u thosha, bi, më lini, sa di unë ju nuk dini. Të ma faj bëm aty ynë, tani të lutem ty, në lutju për ne Perëndisë, të mos na hedhë në pisë. Do të lutem, tha, por rini, për këtë merak moskini, është një zot i duruar, i vjen fort keq i duruar. Jusuf në tha, qyshe lat? Ashtë than mbret i lart? U tha, që pun kam më mbren, rëfeni si e ka fen. Fen e ka islam kur than, u gëzuan shumë tan. Ska më mirë se kjo punë, tani u shkujdesa unë. Kafsh 200 u ka dhënë, 8 të dashur për të shpanë, 72 vetë ishin, ngarkuan çdo gjë që kishin, në shtëpi njeri mëslan, gra e burra gjithë që janë. Mbreti Jusufi dhe gjithë parësia si u duan për para Jakubit për pritje. Mbrete njerëzit e parë e 4.000 ushtarë, duan në udhës për të pritur më të dy anët radhitur. Pështetur me Judan e shkonte, Jakubi plak e shkonte. Kur pa Jusuf në pyeti Judan, ky është mbreti. Ashtë Jusufi i thot, që së resht një për të lot. Tet deshi selam me dhën, po Jakubi se kalan. I dha jati më parë, pastaj të birit ja ka marë. U gushuan më me atë, me malëngjim, me urat. Shkujdesur, tha i birit, hyni tani nga misiri. Ku tregonet ajo dit? Qullërin njerëzit? Një pjekje me malëngjim, me rënkim, me lëngim? E ku durohet paqar, ka që vjet që janë ndar? Buqet ku jeje e vaj, lotu venë si shi maj, brenda në qytet sa vanë, e vu në fronë tamën e tanë. Babaj, mama, fisi farë, tërë ju plasë në përparë. Tha Jusufi, oj matë, andra që pasha të natë, shkuan vjetët mbi 30 gjerës a u qpalë sheshit vetë. Mua nga burgu më qiti në fronë të lartë më ngriti, edhe ju nga shkretë tira në këto vise të mira, ju hodhi Zoti vërtet, pas të lëvdimet për jetë. I pa udhi në mestan, në kartë madhë, kishtë ashtan, Zoti brengat në i hoqi, gëzuar me rreth në poqi.
doli një ditë më të anë, një nga një arkat i panë, mëndafshin, argjendin arë, veç e veç i kishin darë. Loje, loje arë me zjarta, robët reja si kartë. Kur i pa kartat me barë, i tha të birit dy keqarë. Gjithë këto karta më ndodhur, si përse nuk ishe lodhur. Një letër të më dërgonje, shëndet të më tregonje. Tha, Gjibrili nuk më linte, të shkronja dorën më zinte. E pyeti Gjebrail, përse njau kjo punë e tilë? Zoti më dha urdhëratë për këto fjalë që thatë. Kam frikë ujku mos më hajë, e nga gjiri mos më ndajë. Vjetë 24 mbeti, Jakubi pranën e mbreti. Vdekje e Jakubit dhe puna Jusufit pas vdekje së tetë. Vdekje si ju ofrua, Jakobir i tha me mua, që të dy bashkëm më tanë, bënë gati në sham vanë. Pran Ishakut e ka vënë, pasëndaj Misir ka zanë. 23 vjetë ka rojtur, pas tetë në Misir s'ka lojtur, shumë vjetë me Zeliha në një bashkim të bukur panë. Bijtë, niprit ju shtuan me një rreth të madh jetuan. Sëmundja e Jusufit dhe vdekja e tij. Ira një sëmundje shkret, mas bante fare për pjetë. Si e pa që s'ka të shëruar, për zonjën ka dëshëruar. Sil mani të shohë një herë, se do mbetet fort e mjerë. S'mund t'i thanë, është e kapitur, nga vrerit tëndë i kaktitur. Ah, tha, zemrën më kaputi në dhe të gjallë më futi. Kam frikë dhe në atë jetë, kështu e humbur mos jetë. Zoti madh, durimi dhënd, murgës mos i lozin mënd. Këto fjalë po sa fol, Gjibrili i jep një mollë. Mollës buzët pa lëshuar, drita që kur pas keshuar. Zunë kujen edhe vajnë, lebetitin edhe qajnë. Dhe gjoj Zelihaja, thot, ç'është kjo kuj në këtë botë? Jeti than ka ndëruar mbreti madh i ndëruar. Fluturoj u ngrit nga qielli, shkoj atje ku s'ka vënd shkel. Murga zonjë ka gajasur, e zalisur është plasur. Të katërën ditë është zgjuar, po prap me të dëgjuar Ira Zali e ka rënë, humbi më s'nxirte do të zënë. Si mblodhi mendjen pyeti, po as ta butnë se s'gjeti. Mbeti fort e turbulluar me një shpirt të përvluar. Ju presë mjerës durimi, zugrisej nga hidhërimi. Gjëkundi më si durohet, sa po vjen zjarë i shtohet, thonjtë në turin një ngulte, për piqe i leshtrat i shkulte. Mbyllur natë e ditë zdelte, zdinte kurinte kushkelte. Logoria në qije i vinte, se që punon të fare zdinte. Ku është mbreti bukuris, ku është shpirti njerëzis, keqës del e bukur hën, nërsir më ke lën,
Çpate djel, pse u zure, të gjallë në vartë më vure. Të varfri të kishin atë, qajnë për ty ditë e natë. Vdekja e Zelihas pas ti, thëriste sa kishte zanë, shpirt, mua kum ke lënë, s'ta ardhi keq fare për mua, jetën për ty gjdo të duë. Si më se aron të fare, unë ngrit e vajti në vare, i rasipër, lebetitë, kokën me gure goditë, hiqej në përderat zvarë, qante dhe puthë varë, dheu të zi, krahët i vure, zine madhe mua më prure, lotë prej gjaku gjithë i derdhe i shantë, spinte, ligë i më derdhe. Njeri që andej do të se hiqte, kokën pas dheu të përpiqte, si për mi vartë i karan, shpirtit shpirtin ja ka dhan, para shikënë, s'ka më mirë, jep shpirtin duke lëvrirë. Mi vartë ati që do vetë, pa dyshim e pa të metë. Ja kështu digje të shiku, nuk rëndodhë si i vdes miku. Zdo të remë dashuria, se zgënjenet përëndia. Dashuria, zdo prallë, aty letë mbetet fjallë.